gjitha elementës shkon kundër këti trendi dhe kundër këti momentumi i cilë është kryuar muajve të fundit, dhe kjo e bën shumë më të rënd faktin që ky president pranon të shkoj dhe të merë pjesë në një summit në cilin Kosova është ftuar vetëm privatisht dhe jo si antar i barabart, dhe një ftesë e tillë shkon kundër synimeve të këti summiti i cili pretendon të sjellë paqe, stabilitet në rajon. Pra, presidenti Meta ka shkuar në një summit në cilin stabiliteti nënkupton shtypje, marginalizim dhe përjashtim të Kosovës si antar i barabart. Dhe kjo është shumë lajm i keq, sepse Kosova pret nga Shqipëria një mbështetje më të madhe, ashtu si që kanë dhënë edhe ministri i jashtëm muajve të fundit, Gent Sakaj.